Kjo është Njëkrahasim me ditë, një po. festival i madh, mendoj më i madh i këtij lloji në Ballkan, por jo me përkrahjen financiare që është në proporcion me veprimtarinë që bëjmë na. Këtu mund të them që janë në një festival mbi 6 festivale, që do janë atjetrën e ushqejnë, me një qëllim të që arti bashkohor gjitha lamive, një farë të marrë inspirim dhe të ndikohet nga ajo çut identitet tradicional i artit shqiptar. Çfarë Qëllimi është është shësi në me këtë edicion? këtë edicion ne kemi si çdo edicion tjetër kemi nga një temë si vjet tema që na mbledh gjithve dhe këtë program shumë të madh është dashuria si diçka që kushtoj që i mungon këto viteve të fundit shqiptar. Ne do të tende kemi humbë sensin e besimit dashuri, nga kuptimi religjioz i saj, deri te kuptimi ja, dhe dashurisë dhe dashurisë ndaj njeriu, ndaj gruas, burrit, ndaj tokës, dhe ndaj gjithë shkaje që njeriu mund të bëjtë lumtur. Po se shqiptarët kanë fillu besojnë vetëm në kurtin e paras, dhe kjo konsideroj që ky festival ka marrë për detyrë me vu përballë me sfidu mentalitetin bashkohor, themi atë me një diçka që konsideroj më sublime dhe cili të duhet ta bënte jetën tonë më kuptim plot. Kështu si jemi, si po shkojmë, konsideroj që mund të përfundojmë shumë shpejt në një humbje identiteti dhe një përmbysje morale. Kushtoj se ka arë një kohë kur gradualisht duhet të fillojmë me rizbulu me vetën dhe me implantu në kuptimin shpirtënor ato vlerat që njeri e bajnë me të denë, me qanë i respektum dhe me besu në diçka më sublime, më të lartë se sa ajo që është realitet i zhurmshëm, i dhunshëm dhe them diçka që mund të rënoi drejt një destruksioni. Ky festival që 12 vite mundohet me imponu nga një vlerë që me kthy një identitet cili nuk na bën më të rpënuar nga botës, por na bën transition dhe konsideroj që kemi mbrit një efekt tillë dhe shpresoj që ky festival shpejti do të jetë një manifestim që kam i bashku shqiptarët në një nivel shumë më denjë për prezentim para botës. Sa vizitor prisni, sepse thatë që është një eveniment i cili mbledh shumë shumë pjesëmarrës, duke qenë se edhe këtë vit keni një tematikë shumë të bukur, sikur se thatë që është dashuria. Sa prisni, sa vizitor? Po zakonisht etnofestin e don shumë publiku, mesatarisht kemi 800 deri 1000 vizitor në ditë.